Në 85 vjetorin e lindjes së divas së kinematografisë shqiptare Tinka Kurti, teatri Migjeni është përulur plot respekt, mirënjohje, duar trokitje dhe emocione. Në oborrin e teatrit Migjeni është mbjellur një pemë ulliri, pema e cila rron me shekuj, ashtu si vepra e Tinka Kurtit, dhe do të njihet në vite si pema e Tinkës. Tinka e përjetshme ishte një aktivitet i cili ngriti aktorë në piedestalin e merituar, duke e bërë të përlotej, por Tinkën e madhe e pret Tinka e vogël në teatrin Migjeni. Mos kujtoni se jam pa emocione, sepse ky është vend jem ku unë kam lindë, ku unë jam rritë, ku kam punu 70 vjetë, nuk mund t'i harroj kur sa t'jem gjallë. Me shumë mall, me shumë nostalgji, me shumë respekt, ata të mjeshtrat e mëdhenj që më dhanë shkollën, mu morën për dorët, sa kisha marru unike, pa në një urim, kjo është një gjë e madhe, është, më vërtet, unë jam moshë të madhe, sa të jam në aksa, ja. Por, kam knatësin që unë punoj prapë me teatër, prapë me kinematografi, sa të jem gjallë do punoj, e këto nuk i baj për krenarin time, asë për egoizmin tim, i baj vetëm e vetëm për popullin tim, për Shqiprin time. Drejtoria Rita Gjeka dhe kryetaria Bashkisë Shkodër Vultana Ademi e quajtën nderë që Tinka Kurti e feston këtë përvjetor në Tempullin e Kulturës në Shkodër. Dhe e përjetshme, mike e Shkodrës, linje e artit dhe vazhdimësisë në Shkodër, zonja Tinka Kurti. Unë kam emocion. Në 85 vjetorin e parë të linjes artistes tonë të madhe, zonjës Tinka Kurti, me lejen tuaj, do të më lejoni, që t'i jap diçka simbolike, që është një tufë me lule, e cila përpiqet të jetë një falënderim për gjithë atë çfarë ajo ka bërë për Shkodrën, për të gjithë ne, për artin, për isin, për inovacionin, për revolucionarizimin e shoqërisë, për modernizmin, për çumjen e zanit para të artit shkodran e shqiptar, për originalitetin që ajo ka sjellë në skenën e teatrit, të filmit e të gjithçka artistike që zonja Tinka Kurti ka prodhu. Përmes kësaj tufe lule, me shumë ngjyra dhe me shumë lule, du që ne t'ju urojmë jetë të gjatë, për të gjithë vitet që do të vinë, për cilën Tinka do t'jetë, se ka për t'kenë se është Tinka Kurti, e në këtë 85 vjetor të parë, është emocion për ne, knajtësi, është nërë, që ne sot e kemi zonjën Tinka Kurti këtu, të festoj me ne të gjithë bashk, 85 vjetorin e partë të lindjes së saj këtu në Shkodër. Ju të gjithë i bat dhurata Tinks, edhe konkrete, vjen mirë prej tanëve, edhe unë kam dhuratën të eme, kam qysh nade që i thamë Tinks, qëndroj fort, sepse edhe unë kam motivet e mija. Dhurata jeme për Tinken është një kja që do të shofim një desh. Gëzuar nga Tinka, 85 vjetorin e ditë linjes. Gëzuar nga Tinka! A vjen shumë këtë imaqin, nuk jenë nga të me të gjitha, përsta e zbarë shumë e ty. Ti një nërë e mërgullushme. As kush nuk të da zërë, vendin të ndë zemrë ti me ku. Të dua shumë. Aktiviteti i cili zgjati plot 2 orë ishte një maraton emocionesh, surprizash dhe nderimesh për këtë figurë, e cila i dha artit shqiptar një tjetër dimension. Tinka Kurti, që nga viti 1949 ishte aktore teatrit Migjeni në Shkodër, ku interpretoi mbi 120 role.